Allah, po e di e ma e men ma pat shkrujt qikën e bokserit edhe zip se merd me shku prap të ajo, hajde, po ulem se i ka të kapshme, të mirat, lezetshme, edhe pse ko gja shkruj mirë edhe unë. Kom shkruj tekstet shumë këngtarve për para dhe sada se dite kanë këte mija që po i qes baladat e këto janë tekstet mija, po janë disa tekstet që është pak si problem, është me marë guximin me shkru. Tash, ati kthehemi temës. Projekte. Prej dy këngëve të shpirtit, kthehemi tek muzika në përgjithësi që bëhet sot. Po e nisim me këto pyetjet dhe përgjigjet trufe. I kam të shkurtra përgjigjet në këtë pjesën e parë. Tafina, a bëhet muzikë mirë në Kosovë? Ka shumë muzikë mirë në Kosovë. Unë po mendoj që muzikë të keqe nuk ka. Mendoj që krejt janë të mira. Tash kena me elaboru edhe kemi mundohen me folë gjerë e gjatë të katërt të bashku. Monika? Qa me thonë une, pak si tem e rëmë, të shko në i tem pak ma kisha folë, sepse për para kom qenë shumë kritike. E kisha atare mbi në tem, botën tem, përzishin për shambull me orientale, më pengoj ke pak që kjo që e bëshin are mbi në me orientale ose këtë babla. Isha pak kritike, kurse tash nuk guxoj dhe nuk jam në atë mendim, sepse përderi sa kom ndryshu edhe vetë, edhe mendim për vetën tem, po prap se prap, muzika, ka muzika e mërë fillë të në anoj gjithmonë. Vljeda? Dilara, mendoj që ka muzikë mirë, shkojmë... Kalzo Vlerë, qika ja me artë këtu dhe më tha mamë. Edhe na i thojmë, hej, zemër! Dilara që shumë shpeshtë dhe në debate, këmë thonë që kemi muzikë, po... I kom ujtë sa dy bashkë kër ullën. Jo, ideja ka që ke bojza e Tafinës dhe ja buën ashtu mamë. Shëndret falte. O, pe kalli shumë shpajtë, mendoj që dhe ka edhe komerciali sot dush. Këtë që mos me lunë vetë që ka muzikë. Mirë, ja shto edhe këta se rajli është e mendoj. Unë pajtuam me mendimin e Monikës e Tafinës që s'ka muzikë të keqe, po kove të fundit ka artistat të cilët janë të e prish muzikën. Edhe i qëndroj qësaj anës që ndoshta ka artist këshie muzikë të keqe jo. Edhe ma e rronë. Po i tregoj edhe numrat e telefonit ku mundin e me na kontaktu edhe me u lidhë në lidhje me temën pra për muzikën, që ka me ndani për muzikën aktuale që bëhet në vendin tonë, qoftë ajo e mirë fillë që vetë se e thanë edhe në studio që është e mirë, po qoftë edhe ajo komerciali që Vlera e përmendi që bëhet ko gja shumë në vendin tonë. Numrat e telefonit janë 048-75-67-77, ku ju mundin e me na kontaktu në Viber. Tafina, e the që